Mjeku Ilia Stefa është kandidatura e Partisë Socialiste për Bashkinë e Kolonjës në zgjedhjet e parakohshme. Burimet për Vision Plus thanë se Stefa ka rezultuar fitues në të gjitha sondazhet e organizuara nga Partia Socialiste. Grupi i deputetëve të qarkut të Korçës ka zhvilluar një takim me zëvendës kryeministri Niko Peleshi, ku kanë diskutuar për të gjitha kandidaturat. Një nga deputetët e këtij qarku ka pasur një takim me mjekun Ilia Stefa, i cili ka mirëpritur zgjedhjen si kandidaturën për kreun e Bashkisë së Kolonjës. Stefa më parë ka punuar mjek në Spitalin e Ersekës, në shërbimin spitalor të Korçës. Ndërkohë, Dritan Hajro është emri më i lakuar nga Partia Demokratike.